fillim falënderoj organizatorëve të konferencës që më ftonte në Shkodër. Tema e diskutimit që ka të bëjë me të drejtën e qytetit është mjaft e rëndësishme veçanërisht viteve të fundit, kur shohim se si qytetet kalojnë në fazë transformimi nga hapësira ku njerëzit jetojnë jetën e tyre të përditshme, hapësira të cilat sa më tepër vehen funksion të komercializimit dhe në funksion tregut. Me këtë shohim të kurjen e hapësirës për veprim qytetar, për iniciativa të ndryshme dhe me çka transformon të gjithë koncepti i qytetit nga një hapësirë politike në një hapësirë komerciale. Unë sot do të mundon të prezantoj iniciativat e Shkupit dhe deri diku edhe teoretikisht të jap një kornis të asaj se si disa iniciativat sukseshme në Shkup ja kanë arritë që të mbrojnë hapsirat publiki, që të krijojnë një model të ndryshëm të funksionimit të pak të në disa lagjeve në Shkup dhe gjithashtu dhe të lidhe dhe me një kontekst historik zhvillimor urbanistik të qytetit e Shkupit. Absolutisht të mbesoj që shkëmbimi i përvojave dhe njohja me iniciativat e ndryshme që ekzistojnë në qytetet e ndryshme mund të jetë i frymëzoj dhe të motivoj grupet e ndryshme parimisht të rritë në qytetet e ndryshme që ata të tentojnë që ta vinë funksion një vizion tyre që kanë për qytetin e vetë, duke parë bashkëmoshëtarët e tyre në qytetet tjera, sepse kjo jep edhe një mesazh që gjëra që ndoshta paraprakisht individualisht se cili i ri ose një aktivist i shef si të pa mundshme nëse ndoshta organizoni një grup caktuar me një ide dhe vizion caktuar, mund të kenë edhe sukses. Kjo është ideja, besoj që e gjithë këtij këmbimit rajonal që të jepen, të shkëmbejnë modelet e suksesit dhe të shohë që të shihet në fund që një gjë që nga pozita e tanishme duket sikur është e pa mundshme me një organizim caktuar me pak vullnet dhe pak sakrificë mund të bëhet reale dhe mund të bëhet e mundshme dhe kjo në fund fundit e përmirëson jetën jo vetëm për këta njerëz që lidhen më shumë, por e përmirëson jetën e qytetit për gjithë qytetarët në qytet. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur dhe ju faleminderit për kohën tuaj. Sot kemi kënaqësinë të hapim forumin e 8 dhe të fundit. Është kënaqësi që ta mbyllim në qytetin e Shkupit. Dikur ishte qytet mbrëmja territoreve tona, por edhe sot prapë mbetet dhe është kënaqësi që sot kemi zotin Artan Sadiku, filozof dhe aktivist i shoqërisë civile dhe i botës akademike në Shkup. Tema në fakt që do të prezentoj edhe pse quhet betejat e Shkupit solidariteti kundër ethno-barokut. Në fakt, do desha që të bëj një farë retrospektive të gjithë një periudhe të kondenzuar historike zhvillimit Shkupit si qytet, sepse kjo do të sjellë edhe një farë njohje me dinamikat historike dhe sociale të qytetit, që mund ta kuptojmë kontekstin sot në cilin do të prezentoj disa nga iniciativat që kam marrë pjesë dhe që i njoh në Shkup. Ashtu si që dini, Shkupi është një, si edhe qytetet tjera në Balkan, qytet historikisht që daton nga periudha antike, faktikisht periudha ilire. Mirë po, do të kthejmë këtë historiku në periudhës antike dhe periudhës ilire, duke pas parasysh gjithmonë që Shkupi ka qenë një qytet shumë i përzier. I përzier në aspektin kulturor, etnik, ka qenë gjithmonë përzierje e kulturave nga veriu, jugu, linja dhe perëndimi. Mirë po, gjithë këtë do të kthej deri tek momenti i paraqitjes së Jugosllavisë, Federatës Jugosllave, e cila kishte një tendencë shumë të fuqishme urbanizimi, si gjithandaj në sistemet e kaluara. Edhe Shkupi në këtë periudhë fillon të jetë një qytet i cili kalon në një periudhë shumë të përshpejtuar të urbanizimit, atëherë edhe rritet. Është qyteti ku sot sheshi i Shkupit është vendi ku ka qenë shtëpia e nënës Terezë, ndërsa në shënimet e nënës Terezë nga fëmijëria ajo flet për shtëpinë vetë si shpia gjindet në cep qytetit, gjindet jashtë qytetit. Dhe më thëmë, shpecime që në shtrit qytetit gjatë periudës Jugoslavit, gjatë socializmit Jugoslav, është maramen. Se mirë po ajo që është pika definitive një ndryshimi radikal në Shkup, si nga aspekti urbanistik, ashtu edhe nga aspekti arkitektonik, po edhe kulturor, sepse gjithmonë, po të mendojmë inteligencën një vendit, mendorit një vend, gjithmonë kjo është në ndërlidhje me infrastrukturën e një vendi, me atë se si janë të definuara hapësirat publike, me atë se si është arkitektura e një qyteti, me mënyrën se si arkitektura ose vetë rregullimi i qytetit të mundëson njerëzve të komunikojnë hapësirën publike. Dhe me thëmë, pse po themë, vim të një periud kyqe që është viti 1963 për Shkupin, sepse në 1963 në Shkupi përjetoj tërmetin fatal, që po thuj se gjithë qyteti ishte i shkatrum me tokë. Kjo ishte një fatkeqësi që pastaj solli Shkupit një fat. Po ta krahasoni Shkupin me Tiranën për shembull, që është një kryeqytet tjetër, në Shkup nuk ka lagje të ngushta me shtëpia të vjetra as pak. Sepse janë shkatërruar gjithë.
Nga këtë moment që Shkupi quhet edhe qyteti ndërkombëtar I solidaritetit, sepse në atë kohë ngritën mbi 135 shtetet botës, në solidaritet me Shkupin të ndikojnë për rindërtimin e qytetit, për rinovimin e qytetit. Është një kampanjë që kemi pas me kundër luftës, me ca shok për Shkupi aktivist. Ishte kampanja antimilitariste në kohën kur koalicioni madh perëndimor sulmoi Afganistanin në pretekstin që ishte shtet terrorist. Ndër Maqedonia ishte ndër shtetet e para që çoi ushtar në Afganistan. Ndërsa për dallim në vitin 1963 Afganistani ishte shteti I parë që çoi ndihmën Shkup mbas tërmet. Dhe këtë e shfrytëzuam edhe si argument që kjo është mënyra forma në cilën nuk them falënderimin. Në 1963 themelohet një komision gjithashtu shumë I rëndësishëm për I cili duhet ta planifikojë dhe ta mendojë komplet rikonstruimin e Shkupit, ndërsa në rast kur ke të bësh me një qytet që është komplet I shkatërruar, kemi të bëjmë me planifikimin e një qyteti nga fillimi. Arkitekti dhe urbanisti kryesor, cili t'ju dha detyra për të mendu konceptin e Shkupit në atë vit, ishte Kenzo Tange, një prej arkitektëve më futurist dhe modernist të asaj kohë. Japonesi cili ishte kryetar udhëheqës I komisionit për rindërtimin e Shkupit. Unë po nxjerr tani vetëm një plan, master plan I qytetit Shkupit që është zhvilluar nga Kenzo Tange, dhe cili është quajtur Shkupi qyteti I së ardhmes. Me idenë që siç e shihni, duket si një qytet jashtëkohësor në fakt. Autoritetet e kohës e kanë konsideruar që master plani është tepër avangard, jo I realizueshëm dhe rreth realizimi I këtij plani është deri në 40% qytetit Shkupit. Pjesë të tjera janë intervenime lokale që janë bërë nga autoritetet e kohës. Mirë po, duke pas parasysh idenë themelore të arkitektit kryesor Kenzo Tange, a I ka konceptuar qytetin e Shkupit si një nga qytetet më futuriste dhe më moderniste që do ishin në botë, për shkak se kishte hapësirë boshe që mund të mbushin me planifikim urbanistik pa asnjë pengesë ekzistuese. Prandaj sot akoma ka hapësira dukshme në qytet, më thënë bulevardet e mëdha, shtitorët, mënyra se si është konceptuar ndërtimi I objekteve në Shkup që mundson qarkullimin edhe të ajrit për mos pas problemin e ndotjes së ajrit që sot faktikisht e ka Shkupi, është një ndër qytetet më të ndotura në botë, mirë po ende akoma vazhdon të ekzistojnë struktura që janë ndërtuara prej periudhës pas 63-shit, këj objekti këtu që shojmë është objekti I Universitetit të Shkupit, është objekt që gjendet shumë afër qarshisë së Shkupit, që është një ndër qarshit më të mëdha në Ballkan dhe është pjesa që nga tërmeti po thuhet se ngjelje pa dëmtuar, sepse ishte ndërtuar me gjithë ngurë. Edhe për shkak se objekti I universitetit është shumë afër qarshisë, Kenzo Tange ka përmendur këtë në formë të që mos ketë ndërhyrje në gjithë horizontin afër qendrës qytetit dhe gjithë objektet janë në formë e imitojnë arkitekturën e qarshisë, po me një rrymë moderniste, siç mund të shih. Pastaj janë edhe objekte tjera që janë të asaj periudhe, është objekti I operës dhe baletit, që po e shihni, që është një, gjithashtu një objekt sepse gjendet afër qendrës, via dhe forma e bardhë, në fakt është objekt që nuk dominon, nuk intervenon shumë në hapësirë kur kalon ti rreth qendrës Shkupit, nuk e vërejmë prezencën e këtij objekti që në fakt është ndër objektet më të mëdha në Shkup që ekzistojnë. Pastaj kemi edhe postën dhe kjo është objekti I postës që duket këtu, që është një prej arkitekturave në teorinë e arkitekturës tani quhet arkitekturë brutaliste, sepse ka implementimin e shumë betonit dhe figura dhe forma që nuk janë romantike, në fakt. Nga njëra anë, edhe foto e fundit që po e tregoj për këtij projekti është prap posta që duket si një objekt që nuk e ka vendin Shkup për shkip. Më thënë, gjithë këto objektit janë trashëgimi e këti planit të 60-të, planit të urbanistik 1963, cilët gjithashtu konceponte gjithë qytetin si një njësi organikë. Gjithë vendosje rrugëve, vendosje universitetet, vendosje organizimi transportit publik, duhet të mundëson të qytetit një funksionim si një organizm unikë. Që thotë që nuk kishte në atë periudhë, nuk dominon të ideja individualizmit, ideja individuale se cili dhe të shfrytëzon të një hapsir, një pjesë të hapsirës publike për të fut brenda interesit vetë personal, ose interesit vetë familjar, ose interesit lagjës, ose të klanit, ose të grupit, mirë për gjithë qyteti konceptohet si një hapsire për bashkët.
Edhe në atë kohë keni parasysh edhe kontekstin kur është zhvilluar edhe objektet e banimit ishin objekte objekte shtetërore. Standarde, pas kam harruar të ndal zer. Domethënë gjithë konceptimi I qytetit ishte një koncept kolektivist. Në cilin hapësirat në shumicën e pjesëve publike të qytetit do ishin hapësirat përbashkëta këtu do mund të zhvilloheshin forma të ndryshme të pjesëmarrjes qytetarë dhe të aktivitetit të aktivitetit përditshëm kolektiv. Mirë po kjo histori përfundoi diku rreth 90-ta, kur kemi ndryshimin e sistemit dhe transformimin e sistemit dhe vinte periudha që quhet periudha e tranzicionit, që asnjëherë nuk u deklarua se përfundoi, por gjithmonë vazhdojt mba diskursi tranzicionit, në tankon njëherë kishim tranzicionin prej sistemit socialist në një sistem demokratik prej ekonomisë kontroluar në ekonominë e tregut. Dhe fundi I këti procesit asnjëherë nuk u deklaruat paktën edhe politikisht nga anë elitave politike, mu përshkak sepse rezultatin cilin soli ki tranzicion nuk ishte rezultati me cilin, rezultati I cili ishte dhënë si një premtim gjatë fazës fillimin, fillim në dhjetëve, ishte që të li tani kemi qenë një sistem tjetër, tani du të bëmi si Evropa perëndimore, transformohen, të kalojnë në sistemin e tregut. Dhe më për shkak të kësaj arsye, elitat politike gjithmonë si thënë, krijon një urë përmes këtij tranzicioni të parë që e quajun në teori tranzicioni prej sistemit socialist, sistemin demokratik, tregut, lirë dhe ekonomik, në tranzicionin e ditë përdej Unionit Evropian. Dhe kjo ndodhi një farë lloj me një hapësirë që ishte mjaft e përhimt, sepse askush nuk e vëreti se me një moment nuk kishim një kërkesë sociale që thotë tani kemi arritur me një rezultat konkret të këtij procesi tranzicionit, kemi sistem funksional, kemi institucione funksionale, kemi treg funksional, ta analizojmë rezultatin e këtij tranzicioni, se në çfarë rezultati na ka sjellë ky tranzicion. Po ky moment u si thosh gjithë kjo hapësirë për diskutim u zbeh me tranzicionin e ditë për drejt Unionit Evropian. Tani ky premtimi që pas rënjës këtij sistemi do kishim një jetë mirë, tash ky premtimi akoma më tej po largohet, po zhvendoset drejt Unionit Evropian. Tash do kemi një jetë mirë, po kur të integrohemi tek Unioni Evropian. Dhe gjithë ky proces në 90-të dhe në fillim të 90-tave, si edhe në shtete tjera në Shkup, ka dy tendenca kryesore. Njëra është tendenca etnike, tjetra është tendenca urbane. Brenda tendencës urbane, se të tendencë kanë tingë është ma interesishme dhe ma interesante, ndështë dhe duhet të kalujem më shumë ko, tendencë urbane kemi lidhje në zakonshme në shtetet që kryohën bas rënjës sistemeve socialiste, kemi lidhje në biznis interesave dhe elitave politike. Me këtë lidhje në biznis interesave dhe elitave politike, mafia urbane, se që është në Shkup, fillon të tjetërsoj komplet projektin ose programin e Kenzo Tangës, sepse ata fillojnë të ndërtojnë objekte, gjithandej ku ka një hapësirë publike e cilë është e pashfrytëzuar. Do të thonë, ke një shesh, sheshi përgjysmohet ose ndahet në 7 pjesë, 6 pjesë lihen për ndërtime të reja, një pjesë është pjesa që vazhdon të jetë si pjesa e të kurur e hapësirës publike, ku qytetarët vazhdojnë të kenë akses. Sepse pjesa të tjera parqet ndërtohen objekte të reja. Me ndërtimin e objekteve të reja, jashtë një planifikimi gjeneral për qytetin, Shkupi fillon një proces bastardizimit urbanistik. Edhe sot është rezultat edhe një dhe bastardizimit fundi që ka bërë qeveria për të ai moment dëmbrim. Me bastardizimin urbanistik nga ana e mafjes urbane në Shkup, sepse ata kërkojnë hapsira ku kapitali dhe të mund të krijojë, dënirojë të ardhurat tjera, dhe këto hapsira gjithmonë janë hapsirat publike që I eksploatojnë deri pa fund. Rezultati kësaj është dështimi I komplet projektit 63-shit të Kenzo Tangës dhe sot Shkupi duket si një qytet kaotik. Komplet edhe prandaj sot e kësaj dite Shkupi është ndër qytetet më të ndotur me ajrin më të ndotur në Evropë. Këtë dimër, ndotja e ajrit në qytet ishte 2500 herë mbi të lejuam, mbi nivelin e lejushëm. Dhe kjo është një gjendje shumë ekstreme, alarmante, dhe kjo është më për shkak se nuk jemi respektu asnjë nga analizat, planet urbanistike për qytetin që kanë ngjel nga 63-shi, sepse ndërtimet e reja kanë bllokuar komplet qarkullimin e ajrit brenda qytetit. Dhe kemi rezultatin kur nga një interes biznes financiar mbrim me një rezultat ku qyteti është kriju, si, po bëhet një varrez e gjallë, cilët dita ditës njerëzit vdesin, edhe shok të afër që janë të smur, më për shkak të problemit të ndotjes së ajrit në Shkup. Tendenca e dytë, kjo është më thënë, besoj që kjo është gjithandej edhe në Tiranë ka ndodhur e njëjtë. Çështja tjetër që është specifike për Shkupin është ndërtimi etnik I qytetit. Shkupi deri sipas statistikave zyrtare të Kombeve të Bashkuara deri në 1954 në qyteti me numër më të madh shqiptarëve në botë. Sepse në këtë periudhë Tirana është akoma qytet I vogël, Shkupi ka qenë qendra e vilajetit të Kosovës, prandaj edhe gjatë periudhës osmane
rritën deri në atë periudhë me numër banorësh, jo me përqindje, Shkupi është numri me numri qyteti më i madh me shqiptar në në botë. Mirë, por pastaj gjatë periudhës tranzicion të socializmit jugoslav, ndodhen edhe proceset demografike si rezultat I urbanizimit për qyteteve tjera të Maqedonisë dhe njerëz Shkup, sepse ata duhet të ndikmojnë ekonominë, industrinë dhe socialistët. Dhe ndryshon edhe demografia e Shkupit, mirë por zakonisht është rreth 1/3 ose 1/3 e qytetit ose më shumë se 1/3, rreth 40% që në Shkup akoma vazhdojnë të jenë shqiptar. Para periudhës viteve të 90-të, shpërndarja e popullsisë, shpërndarja etnike e popullsisë nëpër qytet ka qenë mjaft e përzier. Do të thonë nuk ke pas lagje të pastra shqiptarësh, lagje të pastra maqedonësh, por ke tradicionalisht ke pas lagje të cilat kanë qenë të dominuara nga njëri grup etnik, mirë por nuk ka qenë etnikisht e pastër. Në vitet e 90-të kur shpërbëhet Jugosllavia në formën siç u shpërbë me luftat jugoslave, tendenca e ndërtim e shtet ndërtimit në Jugosllavi, siç e quajnë një shkrimtar filozof sloven Rasko Moçnik, libri I tij quhet Sa fashizëm, thotë në pyetjen se si u ndërtuan shtetet e reja nga shkatrimi I Jugosllavisë nuk ishte a kishte tendenca fashiste. Pyetja ishte sa ishte fashiste kjo tendencë e ndërtimit shteteve të reja, e cila ishte komplet etnocentrike. Sepse veçmo kemi në vitet e 90-ta tendencë ndërtimit shteteve sipas modelit në shekullin 90, shteteve kombe. Edhe Maqedonia ndoqet një tjetër model si edhe Kroacia, Serbia e të tjera, mirë për Maqedoni, tendenca e ndërtimit të shtetit etnonacionalist, u bë duke I shkëput shqiptarë, duke I eliminu shqiptarë dhe në diskriminim të në popullatës shqiptarë në Maqedoni, dhe kjo tendencë që është përgjithshme politike për gjithë Ballkanin, në qytetin e Shkupit të reflektuar me filtrimin e popullatës. Do të thënë, kur vetëm krijohen referenca konkrete nacionaliste brenda një sistemi shtetëror, vetëm qyteti fillon ta imitoj këtë tendencë. Dhe që nga fillimi, që nga fundi I 80-ta, kur veçmë fillojnë problemet etnike në Ballkan, veçanërisht duke kemi instancat e para në Kosovë me protestën e studentorëve në 81-shën, pastaj me grevën e minatorëve, në Shkup kjo tendencë reflektohet me filtrimin e popullatës. Shkupi deri diku ose fizikisht është nda me lumin vardar. Nanën e, nëse shohim nga veriu, nanën e majt lumit janë lagjet shqiptare, është pjesa shqiptare e qytetit, nanën e djathtë është pjesa Maqedonisë qytetit sot. Gjatë 90-ave, shqiptarët që jetoshin në anën e gjatë qytetit kalonin nga ana e majt, maqedonët që jetonin nga ana e majt kalonin nga ana e djathtë e qytetit dhe është mu ke ura e vjetër e qytetit Shkupit, ura e burit që është nga shekulli 17. Është kjo ura që duket edhe pak më parë që pam, është kjo ura e burit, domethënë është nga shekulli 17 nga perëndëria osmane. Ura e burit e lidh njërën pjesë me pjesën tjetër të qytetit. Sa po kalon urën e gurit, nga njëra pjesë është sheshi I Shkupit, nga ana tjetër e urës është qarshia e vjetër, e cila në vitet e 90-ta u transformu nga një qendër kulturore shumë e gjallë, me aktivitete kulturore, me institucionet kulturës, me qendër artistësh, kjo është qarshia sot, në qendër artistësh u transformu në një tanpon zonë, sepse paraqitë zonën që ndante dy pjesët e qytetit. Unë mbaj shumë më mirë në 90-të, kjo pjesa e vjetër e qytetit që ishte Old Town, që në gjithë vendet e botës është pjesa që është më turistike, më e zhvilluar, e mirë mbajtur. Kjo pjesa paraqiste një zonë të vdekur qytetit, ku vetëm brenda ditës kishte ca punëtori, artar, qepaptore, kështu gjësh, ndërsa mas orës 5 në Romë ishte komplet zonë e vdekur, sepse kjo e ndante pjesën shqiptare me pjesën maqedonisë në një periudhë gjatë viteve të 90-të kur ndodhen luftat në Bosnjë, pastaj lufta në Kosovë. Edhe kjo pjesë ka qenë pjesë e vdekur e qytetit deri në vitin 2008. Kur me iniciativën e një personi që e njoh personalisht prej Holandës, erdhi dhe hapi lokal që ishte verë prej Maqedonisë. Dhe ishte lokali I vetëm që punonte mbas orës 6. Pastaj me gjithë interesin, rizgjimin, kjo pjesë e qytetit, qarshia e vjetër, u bë pjesë më dinamike e qytetit. Sepse atëherë ministria filloi edhe ngjalli interes për të rigjallëru qashin e qytetit, të që për një zonë që ishte zona ku ndaheshin grupet etnike shqiptarë dhe Maqedonë, në transformu në një zonë që është zona e vetme ku bashkohen gjithë grupet etnike. Në qarëshi sot gjuhët që përdorin njëtën e përdiqme, në gjohë Shqipe, Turke dhe Maqedonë.
Kudo që të shkosh, në të shine vjetër shkupit, në cilën do për këtyre gjuhëve të komunikosh njerëzve, shqitëzve, gjithë dhe të kthejnë me njërën për gjuhëve që ti dhe komunikosh. Ka një proces që quhet riteritorializim dhe deteritorializim. Për të sqaruar do ta përdor një shembull nga dy filozofë francezë, sepse se si ndodhi që qarqia transformohesht nga një hapësirë vdekur mbrenda qytetit, në qendër qytetit, në një hapësirë që është hapësira më e gjallë. Procesi i riteritorializimit dhe deteritorializimit ka të bëjë me transformimin e përmbajtjes dhe transformimin e funksionit një hapësire të caktuar. Për të përshkruajtur më thjesht, merret shembull kur një park që ka ulse, park qytet, fillon shfrytëzohet prej këtyre që janë me skateboarder, si thon shqip skateboarder. Po, skateboard. Do të thonë që nuk është e dedikuar për ta, po ato fillojnë ta shfrytëzojnë këtë park për skateboarding, për të qenë mbi ato ulse të kështu. Edhe kjo është deterritorializim në aspekt që ja ndryshon përmbajtjen një hapësirë. Ajo është park për të ulë, këta shfrytëzojnë, fillojnë ta shfrytëzojnë për aktivitete skateboard. Edhe kjo është një moment interesant politik, sepse ndodhe një transformim jo zyrtar, ndodhe një transformim me një grupë me një iniciative. Mirë për masë ndej, procesi zakonisht shkon që vjen kompania Red Bull, edhe i finanson këto edhe organizon një festival për skateboard të kjo parku, edhe gjithë shka formalizohet prej fillimi, dhe më thonë, bëhet një farloj aktiviteti formal, veç më i formalizohet. Ky quhet procesi riteritorializim, dhe më thonë prap kemi formalizimin e funksionit një hapsire me një kod 3. Ndërsa, kur këta grupet jo formale futen të kjo dhe e ndrojnë kuptimin, kjo është një proces që ndërmjetësus, i cili nuk ka asin far aspekti formal, po është një dinamik social, një inovacion social, po tërë. Para se dvije, tregu, kompanit, korporatat të formalizojnë edhe të fusin brenda ca kornizave që janë të pranueshme për shtetë. E njëta ndodhe me Shkopin, kur grupet e tillat njerëzve fillon që në qarqi të organizojnë festivalet, organizojnë të hapin lokale, ku nuk pagushin taksa ose një gjë, nuk ishin biznese formale, edhe kjo pjesë filloj të rigjallrohet, atëherë qeveria intervenoj dhe solli një plan program që kishte për qëllim të rivitalizoj qarqin e vjetër në Shkup dhe tani ke 17 festivale që organizon Ministria e Kulturës, 5 festivale që organizon Komuna Qendër, 3 festivale që organizon Komuna e Qajirit, dhe tani komplet kjo pjesë e vjetër është kthyer në atraksionin kryesor turistik në Shkup. Që po të kthehemi mbrapa prej 2008-s, kjo është pjesë e vdekur e qytetit. Mirë, por kjo ka bërë edhe një të mirë sepse e ka ndryshuar dinamikën si thosh etnike brenda Shkupit. Qarqia në fakt ka status dyfisht. Me territor bën pjesë në komunën e Qajirit, që është komunë shqiptare mbrenda qytetit Shkupit, është ndër komunat më të mëdha në Maqedoni. Me territor është mbrenda komunës Qajirit dhe Qajiri, komuna e Qajirit ka ingerencë mbi këtë. Po, për shkak se ka statusin si trashëgimi e mbrojtur kulturore, edhe Ministria e Kulturës ka ingerencë. Unë një periudhë kisha bërë një grafit antifashist ke qarqia dhe për pak nuk mora dënimin maksimal sepse çdo gjë që mund të bësh ke qarqia llogaritet si tjetërsim ose shkatrim i trashëgimisë kulturore dhe pse është thjesht një mur. Kështu që financimi për këto vjen edhe nga komuna e Qajirit edhe nga ana e Ministrisë Kulturës. Por financimet që vijnë nga ana e Ministrisë Kulturës edhe koncept vet statusi edhe forma e qarqisë është shumë specifik. Aty nuk mund të bën shumë financime sepse është trashëgimi kulturore e mbrojtur. Aty nëse bën financime, zoti na rujt, inshallah nuk preket asnjë gjë sepse do shkatërrohet ajo që është ngjelsi trashëgimi. Do të thonë punë para aty financimi kryesor duhet të jetë për të mirëmbajt gjërat që kanë ngjelsi trashëgimi, jo për të investuar për të ndërtuar. Tani ka edhe një dinamik tjetër që është prapë shumë problematike. Do vim te Shkupi 2014, të pjesa më interesante sepse kjo lidhet edhe me momentin politik jo vetëm në Shkup, edhe në gjithë Maqedoninë. Projekti Shkupi 2014 është një projekt i cili qeveria kaluar veç më e Maqedonisë filloi ta promovonte në vitin 2010. Dhe kjo kishte të bënte ishte rezultat e një politike e cila mas 8 vjeç në qeverisje nuk kishte se ku gjente më arsye ekzistencë. Sepse ata erdhën me një qeveria e Vëmërros në bashkë me Bashkimin Demokratik për Integrim Shqiptar, erdhën me një program që kishte që quhej rilindje në 100 hapa, rilindje ekonomike. Mirë, po kur ata e panë që në termat e sistemit ekzistues, modelit ekonomik ekzistues, ata edhe po të kishin vullnet, nuk mund që me modelin ekzistues ekonomik
Tu a përmirësoj një jetën shumicën e banorët Macedonia, atëherë ata thanë që është një moment oportun, kanë menduar që është një moment oportun I mirë politik që ta hapim çështjen e identitetit kombëtar Macedoni, sepse vetëm ekzistonte një kontekst paraprak ku Greqia nuk e pranon emrin e Macedonisë, Bullgaria nuk e pranon gjuhën si gjuhë e veçantë, Serbia nuk e pranon kishën si kishë e pavarur autoqefale, po thotë është nën kishën e Greqisë. Duke pas parasysh këto elemente ekzistuese para ekzistuese, që rrjedh ok është momenti që ne të hapim diskutimin e madh për identitetin kombëtar të popullit Maqedonës dhe çfarë bën ata duke pas ndorë një trashëgimi ekzistuese serioze shkencore kulturore prej akademisë së shkencave dhe proletarisë intelektuale dhe muzikore dhe gjithçfarë shkencore në Maqedoni e cila e lidh gjithmonë identitetin kulturor Maqedonës me trashëgimin slavë sepse gjuha është slavë dhe gjitha referencat kulturore janë slavë Ata tentojnë që ta çrënjosin këtë referencë identitare tek slavizmi dhe ta tentojnë ta vendosin tek periudha antike në fakt të referencat e Aleksandrit Madh. Për të bërë këto, ata ndërmorën edhe gjithë projektin e Shkupit 2014, I cili do të ndryshonte komplet pamjen e Shkupit dhe ta bonte nga një qytet modernist në një qytet neo-barok edhe neo-klasicist. Si do hap ca foto nga ato, ndoshta I keni pa. Këto do të thonë gjitha këto objekte që do t'i shofim janë objekte që janë ndërtu në brenda 5 viteve të kaluar. Asnjë gjë nga ato s'ka ekzistuar. Sheshi I Shkupit ishte një hapësirë publike e madhe. Gjën sot është I okupum për kokë banori Shkupi ka më tepër statuja nga gjithë qytetet që janë botë. Vetëm në shesh dhe rreth sheshit të Shkupit ka 146 statuja. Kjo është muzej arkeologjik gjatë natës, muzej arkeologjik gjatë ditës, ura me statuja, Gjithë këto ekzistojnë, janë gjithë objekte, edhe këto dy objekte tjera, për pavit njërë është prokuria publike, tjetra është inspektorati I tregut, janë objekte që janë ndërtu brenda prej vitit 2013 e këndej. Shkupi që e shkupi 2014, sepse do të përfundon të vitin 2014, nërsa sot e kësa dita akoma vazhdojnë ndërtojnë. Të ka dy tendenci që janë interesante. Një, është aspekti urbanistik që me cilin e gjithë ki koncepti Urban, I cilin Kenzo Tange kishte ideu si qytet I solidaritetit, si qytet modern, si qytet futuristik, më thonë kemi transformimin nga një gjë e tillë tek neobaroku dhe neoklasika, që është, por me bastardimet skajshme, sepse për të I këtine shtyllave që I shojmë që është shtyllar greko-romake, për fundi ka gjamat zi. Më thonë, është... Edhe bastarde si formë ndërtimi. Aspekti I parë është ky sepse tenton të ndryshohet gjithë pamja e qytetit. Edhe vetë kjo arkitektur tregon për ideologjinë që ka mbrapa pushteti ekzistues se si e përmendon qytetin. Nuk di nëse këtu e kena statujën e Aleksandrit Madh, që është një ndër statujat jo se pasën të. Një ndër bustet më të ndaja për momentin ekzistuese. Edhe pohimi që arkitektura flet për vetën e vetë, që nuk ka nevojë që ne të zbulojmë një prapavi mbas asaj që është ekzistuese dhe aparente, janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kube, që rrinë në ajër, në mes kanë vetëm një shtyllë e cilë është përforcuar dhe I mban gjithë këto objekte në ajër, dhe modeli I dizajnit të objekteve është bërë si mbas arkitekturës tradicionale që është përdorë në shtëpit në Ohër, që është një mbërë qyteteve me arkitekturë që është në bajt, po me një twist modern. Në bas projekti dhe ideës qeverisë të re, kjo objekt e qeverisë sot duket kështu. Ndë këto janë fasada që janë gjithë objekteve ekzistuese për sipër, që të transformohet komplet qytetit duket si një gjë antike, si një gjë vjetër. Për post transformimit të arkitekturës ekzistuese, që deri para 6 vjetëve vinin studentët e universiteteve të arkitekturës të ndërtimtarisë të Holandës për vizit në Shkup, mu për shkak të objektet, sot zvinë më askush, sepse këto janë zhduk, nuk ekzistojnë, ekzistojnë vetëm posta dhe universiteti, Janë ndërtu objekte tre me cilët është transformu komplet koncepcioni I hapsirës publike, sepse tani nuk është e aksesuash me hapsirëa publike, sepse duhet të qarkullosh
prej një vendi në vend tjetër. Tragedia më e madhe është që me një vend si Maqedonia që ka buxhetin vjetor për 3 miliardë eurosh, ndërton një projekt si Shkupi 2014 që deri më tani kushton rreth 1.1 miliard euro. Është harxhuar në ndërtime në, do të thonë këto nuk janë investime në ekonomi, investime janë në gjëra të vdekme. Do të thonë që teatr, që muze, do të thonë është një gjë që nuk çarkullon. Në ndërkohë që Maqedonia vazhdon të jetë shteti me diskrepancën më të madhe sociale brenda shtresave sociale brenda shtetit në krahasim me gjithë vendet e Evropës, po edhe me gjithë vendet e Bashkimit Sovjetik. Gini indeksi që i mat pabarazinë ekonomike sociale në shtet, për shembull 1%, 1% pik e këtij indeksit bën shumë dallim brenda shtetit. Për vitin dhënat e fundit janë për vitin 2015, Shqipëria Gini indeksin e ka 36, ndërsa Maqedonia 41. Dhe për 7 pik më të e, jo, 5 pik më të e për, Maqedonia është ma e pa drejtë si shoqëri, ma e pa barabartë, se sa Shqipëria mu sepse politikat sociale janë ma pak progresive ose ma regresive se sa në Shqipëri. Dhe Maqedonia vazhdo në tjetë akoma edhe vendin me nivelin ma ekstrem të varfërisë ekzistuese. Dhe më thëmë, kjo është tragedie. Mirë për gjithmonë kur kemi një sistem represion zyrtar, nga në qeveris. Kjo mund duket edhe si një farë dhoj fatin fatkeqësi, sepse në reakcionin nga në shoqëris ka qenë një gjë që pak të mund kam bajt Shkup 10 vjetët e fundit. Dhe kjo reakcion ka qenë reakcion kundrejt represionit shtetëror, sepse ndërtimi gjithë këtij projekti nuk ka shku pa problem. Ndërtimi gjithë këtij projekti ka shku dorë në dorë me ndërtimin një sistemi shumë represiv, shumë autoritar me Maqedoni, është vendi vetëm në Evropë ku akoma ka të burgosur politik, ku gazetarët burgosën edhe vritën nga ana e pushtetit për shkak të teksteve kritike që mund të kenë kundër qeverisë. Reakcionin të këtij autoritarizmi, të këtij represioni shtetëror ka qenë fantastik sepse ka kriju forma autentike edhe forma shumë thjesht unikate të organizimin qoqor, kundër kësaj. Edhe kjo ka ndodhë edhe në aspektin politik, sepse ka kriju mundësin, ose ka motivu linjën e shumë levizive politike anti-qeveritare, po jo të formalizuame, jo të lidhura me opozitën, po të pavarë. Ka kriju tendenca të reja kulturore në muzik, në artë, në arkitektur. Dhe video që të ju tregoj tani, është reakcioni i parë ndaj projekti Shkupi 2014, grupi quhet Brigada e Parë Arkitektonike, dhe janë studentët e Fakultetit Arkitektonik, të cilët dolën në protest për të penguar ndërtimin, fillimin e punëve të Shkupit 2014 projektit, dhe veçanërisht ndërtimin e kishës në shesh, sepse do zhdukte shesh, do ekziston në shesh. Si kundër përgjigje organizimit studentor, qeveria në bashkëpunim me kishën organizoi njerëz të tjerë, të cilët i rafën studentët gjatë protestës. Dhe kjo ishte kjo ishte indikacioni i parë që nga ana e qeverisë, si qeveria do të trajton dhe çfarë do lloj forme kritike apo opozite nga ana e shoqërisë ndaj ideve, projekteve të tij. Unë normalitas e të nga mëndë zi, ne si në në Shkupin nga vitin dhe 7 vjeta, dhe sa të bëjë një pytje lidhë me disa objekte që një kemi njërë atë kohë, të zëta që një kopje objekteve në ish shtetit Jugoslave, si Gjefjane që është hoteli në Prishtinë, edhe që është në Gjaj që dërë në Nish, apo në Kavujevës, Ote objektet e tjera të kulturës në Maqedoninë, që në qenë bjefja në stacionat të buzëve i lirë në stacionat të trenit, po në stacionat të përstur, edhe ajo objekti i cilje ka të kopjena tje që e ka një dhej minare në brendë të qytetit, që ka qenë sa të duke të qenë një shtepje kulturës e sëjta është saksisht, a janë rujtë sot, apo janë zhdukë, tjetra më interesoj qeshtja e kutëve fetarë në vilo nga
jetë slavë Macedonës, me kërituar që kërituar se të shqiptarë në Macedoni, e që e shtë angritë se kishës ortodoxe slavë në kalanë në Shkupi, që të shqiptarë me në protestat e përgjapura, pas taj e monumentet kishtare, thëmë nga Aleksandri Madhë, që është një gjigant i punu pave, dhe shumë profetë të tjerë të cilat munduan që ti sërëvohen popullatë zotë të shqiptare. Nga në tjetër kemi Skënderbeu, në cilë e vendosën e kohën qajri. A ka një farë balanse, kështu të themi kulturore në zvetës, apo Macedonës të dojmë gjithë kushtë që poshtojnë me kulturën e vetë edhe trema qëtëtare, jo që Macedoni, por që të kanë dhejë. Një që ajnë bëve se kamësë. Sa i përket objekteve historike trashëguara sot, disa nga to janë transformu, disa nga to janë lënë. Konkretisht nuk më kujtohet për cilin objekt e keni fjalën, po pastaj çështja tjetër për Shkup. Objekti i cili është ndërtuar në Shkup ka pas një formë ngjashme me objektin e restoranit të peshkut në Shkup. Me ato si shqipohet në gritra, aty duhet nga betoni të mëdhaja, në kurme, besoj. Po, po. Edhe sa të buzën në Gjakova dhe në Pejë. Ka qenë një formodeli, që se kanë qenë gjashme me atë që i pa shkuar aty në... Aha, me këto të posta, po. Posta fatmesis akoma është ashtu si qësh, mirë për pjesë tjera, kjo është statuja Aleksandrit Madhë në shesh. Po, ajo që... Pjesë tjetër që është interesant është objektet e kultit dhe ndërtimi, ose, ma të për që do të quaj shënimi teritorit me elemente religioze, ajo... Në më gjithë nuk ka pas represion religios, në fakt. Shqiptarët, përshkak se më gjithë një shumica musliman, ka ndërtu objektet e kultit pas një farloj problemi, sot kje gjithandej pa fund gjamije, pa problem, por e kje edhe në vitin 2001, ndërtohet kryqi me i matë në botë, që është në bi malin Shkupit. Edhe, që atëherë vazhdon tjetë edhe është natën i ndryqum. Êshtë ndërtu në kohën e Titos? Jo, është ndërtu në vitin 2002. Në periudën kur ishte konflikti etnik në Qedoni, që kishim paremisht luft. Kjo është nëbi Shkupin në një mal, edhe kudo që ti është Shkup duket. Natën është i ndryqum, me dritë. Edhe si rezultati kësaj, shqiptarët fillon të ndërtojnë gjami, afer autostradeve, afer vendeve dukshme, deri periudën para 10 vjeç, nërtimi i gjamive ka qenë në formën tradicionale që ka qenë në Balkan, e islami që ka qenë gjami me një minar. Êshtë vetëm pas këti kishë, pas këti kryqit, që në maqenim fillon të nërtohen me dy minar që tjenë matë dukshme, si teritor, që të njemi në... Dhe kjo proces shënjon një farloj tendencët shënimi teritorve, këtu jena ne, këtu jena to, dhe kjo në Shkup është një përzirje hatashme, se është mrena një qyteti që ka teritorit ndame dhe qënume pafondësisht. Mirë po, dhe vazhdoj pak më shpej që të mbri dhe të momentit pozitiv. Përshoj këtë video nëse si ka qenë reakcioni i qeverisë ndaj organizimit studentve, kjo, ja, dhe organizimit studentve të Fakultetit Arkitekturës. Nga një anë, një studentët e Fakultetit Arkitekturës me transparente, nga nga tjetër, këto që dukën si lufta krizata, që kanë këto flamë edhe këto, janë të organizuar prej kishës edhe prej qeverisë, kundër student. Edhe me një moment, këto janë përkraksit e qeverisë, që u thonë Shqiptari, Shqiptari është fjalë fryese ndaj Shqiptarëve në Maqedoni, që studentët e arkitekturës i fynë si Shqiptarë përshkak se ju protestoni kundër kishës. Kjo ishte në vitin 2010. 2011, kur u promovu projekti. Lëvizja e parë, dhe me thëmë proteste i parë, kjo protest që është organizu, kjo protest ka qenë nga studentët. Po, është protest një ditë, dy ditë, pastaj, dhe me thëmë pas një kohë, pastaj u bashkëngjitën. Profesor, akademik, intelektual, grupe tjera, shëshërore, cilët e kundërshkohen në Shkupin 2014, mirë po kryesisht pa sukses. Ka pas një, po e le, po e ndalë zanën, ndë po e le, le qkoj, pas një organizim sukseshëm që ishte para 2 vjeqë, që të ndonë dhe të rruje qendën trektare
qytetit, që është qenë në tretare që është promovu në vitet e 70-ta në fakt, ka qenë si një felloj plani i Titus, edhe është qenë në tretare me plan të hapur, nuk ka, nuk është mbyllur, nuk ka derë hyrje, derë dalje, është kjo nga gjithë tjere, nga gjithë anët, dhe është... Vendi Hamur, këtë qenë kishin plan qeveria që gjithashtu në këtë valjen e Shkupit 2014 të transformonte në një objekt me shkallë spanjole, me arkitekturë baroke për sipër. Këtu kishte një mobilizim shumë të madh qytetar që e shpëtuam. Do thonë ky objekt akoma sot e kësaj dite nuk është ndërtuar sipas planit që duhet, sepse kishte shumë njerëz që i rezistonin tendencës së qeverisë për të ndërtuar. Duhet pas parasysh që kjo është për përgjim edhe për tisu. Kjo është një projekt që ka të bëjmë atë për me ridefinimin identitetit nacional Macedon, shumica e statujeve dhe gjereve që ndërtojnë ka të bëjmë me referencat që në fakt nuk janë asë Macedonë, sepse referencat për i shekullit 15-17 nuk kanë asë një farë loj identiteti kombëtar si që ne i njofim kombët sot. Ato kanë identitet bizantin, romak, latin. Po pa marë parasysh përgjigja shqiptare, tani në shkup kundër këti projekti, Shkupje 2014, ka qenë ndërtimi i sheshit Skënderbeu, që është në anën tjetër të urës, së gurë, dhe më thëmë këte i kemi Shkupje 2014, më shura e gurë që e lidhë pjesën e vjetër qytetit, në gjithë me pjesën e vjetër qytetit ndërtohet, akoma është të ndërtu, një struktur që ka vetëm beton. Tani, argumenti i partijës shqiptare në pushtetë, ishte që përderisa Macedonët ndërtojnë një arkitekturë që është bastardë, neo-barok, që s'ka të bëja as vendin as kohën, ne të ndërtojmë një gjë hipermoderniste, që i shkon Shkupit, dhe të quhet Sheshi Skënderbeu, edhe kjo është një strukturë shumë e madhe, është një shesh që është e ngritur në ka 10-15 metrë. Dhe është e pamendushme edhe kjo, sepse një, bëhet intervenim masovik, ka që i madhë, me miliona ton beton, të një pjesë e vjetër e qytetit. Që një, është duk pamjen të pjesë e vjetër e qytetit, nuk shkon arkitekturisht me asi gjo, asi material që përdoret për ndërtim me pjesën e vjetër e qytetit, dhe dyta është totalisht e papërdorshme dhe e pashfrytëzueshme, sepse është një shesh që gjinë të sipër. Askush nuk del në shesh sipër dikund. Ti duhet të hypësh në shkallë, të ngjitesh dhe dalish te sheshi. Është edhe konceptualisht ka shumë të mangët. Mirë po, për shkak se raporti i harxhimit për këtë projekt, në raport në harxhimet e Shkupit 2014 është shumë i vogël, kjo nuk është bërë një çështje serioze. Aty vëzhgojnë thjesht një vit e gjysë deri tani vetëm sillen tonelata, tonelata beton, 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 se është vetëm beton, asnjë gjë tjetër. Ka ca struktura që janë gjitha me beton. Po e hapim, ja, shishë së këndër bërë. Aha, dalë Tirana. Jo, jo. Po kjo është animacion, nuk është, si që është dukë për momentin, është një vend me parkim si gjitha ndejnë për qytetit tonë. Plani është botë, normal që video është shumë e bugur, po gjithë kjo situatë është rreth 15 metre mbi nivelin normal qytetit. Më thonë, kjo gjitha duhet të ekzistoj, në shqipni është nivelli poshtë, bëhet parkingje, si për dhe qeshi. Gjithë kjo qeshi është 10 metrë mbi nivelli normal të qytetë. Pjesa e pare këtë qeshi është kry, kur do që t'hipë është gjithë sipër është bosh, sepse normal askush nuk mërtin për një t'hipë në qesh sipër. Të që problemi që është që Skënderbeun ka qenë statuja e pare që është vunë në qesh, mas periudës komunistit ka qenë Skënderbeu. Dhe duke i shfrytzu kompetencat, Komuna e Qajirit, që i ka me decentralizimin dhe riorganizimin teritorial 3, Komuna e Qajirit vendosi të vje Skënderbeu pa leje për ministrisë, pa leje për qeverisë. Edhe vendosën këtë të sepse për thjeshtë ishte në teritorin e komunës vetë. Në basë Skënderbeu të vunë gjithë të statuja tjetër. Edhe ka një rrugë në Shkup që është thjeshtë para qarshisë vjetër, që pjesën këtej të rrugës e ka Komuna e Qajirit, pjesën andaj të rrugës e ka Komuna e Qendër e Shkupit, që është Komunë Macedonisë, që kontrolohështë nga VMRO dëpëmënia pështia në pështetë. Këti e kje Skënderbeun edhe Hasan Prishtinën rrugë, nga në përbalë rrugës e kje Qosja, që ishte atentatori VMRO-së me thikë,
Edhe një tjetër ka idën manqës që është me ka. Dhe më thënë, i ke këto dy herojt shqiptarë dhe herojt Maqedonë të konfrontuam njëri për balë tjetërit, që i ndanë vetëm një rrugë. Edhe si situatë duket prapë përshkrim territori, sepse ti kur dalish nga ana tjetër ke Skënderbeun dhe Hasan Prishtinën, duhet ta kesh qartë tash jam ke pjesa shqiptare. Kur kthesh këtë i ke këto dy tjerë që i ndan thjeshtën fiks përballë njëri tjetrit, i ndan 5 metra rrugë. Njëri për tjetrit sepse këtë është zona administrative e komunës tjetër, këtë është zona administrative e komunës tjetër. Mirë, por mos në shumë të ka shumë të ky elementi momenti i dinamikave etnike sepse para 3 viteve si rezultati një mobilizimit sukseshëm të disa grupeve aktivistësh dhe qytetarës tjerë në Maqedoni, fillon të organizohen protesta shumë masivike dhe demonstrata të cilat kishin për bazë motive sociale dhe motive sistemi urbane për qytetit, të cilat ishin protesta për të etnik. Ne para disa ditësh me 5 maj organizohem një konferencë që kishtë të votën me 2 vjetore e një për demonstratave matë ndaja në Shkup, me 5 maj 2015, ishte një prej demonstratave më të mëdha historike në Maqedoni që nga pavarësimi në 1991, ku të gjithë qytetarët pa dallim etnie se çfarë do, u revoltuan kundër qeverisë dhe doshin në një farë forme të dhunshme të rrëzojnë për shtetin i cili ishte i dhunshëm veçmo 11 vjet paraprakisht dhe kishte një moment shumë interesant, e kam të Facebookuim, po është policia, e cila konfrontohet me njerëzit dhe mes njerëzve dhe policisë është flamuri shqiptar të Maqedonë të lidhur bashkë. Ndoshta e keni pa këtë foto sepse ka qarkulluar gjithandej. Unë kam qenë pjesë e organizimit gjithë asaj demonstrate me grupin politik ku jam aktiv që quhet Lëvizja Solidariteti. Edhe në vitet para prakisht, edhe pastaj, ka pas një mobilizim shumë të madh social për të etnik. Tash nuk do i hap gjithë videot, se do ngjerim të pa video, më mirë diskutojmë pastaj mund të shihim videot. Ka pas një mobilizim shumë të madh për të etnik, i cili i ka ndryshuar edhe koordinatat edhe referencat politike në Maqedoni. Pse? Sepse paraprakisht mund të theshim që ka një problem shumë serioz me diskriminimin strukturor ndaj shqiptarëve në Maqedoni, mirë, por tani problemi më të madh është problem social, nuk është problemi i diskriminimit strukturor, sepse sot në përdorimi i gjuhës është i rregulluar me ligj, shqiptarët kanë universitet, kanë qasje, kanë kryetarin e parlamentit, ndoshta së shpejti do të kthehet qeveria e re dhe jetë edhe ministri e punëve të jashtme. Thonë akses ka problemet janë tjera që kanë të bëjnë me korrupsion, pabarazinë ekonomike, varfëria në shtet. Dhe këto ishin edhe deri para ca muajsh, problemi ishte edhe Gruevski që ishte një kryeministër shtyps edhe represiv. Prandaj shqiptarët e panë që forma më e mirë për ta eliminuar Gruevski që është edhe antishqiptar ishte duke e votu një parti që nuk është parti tradicionali shqiptarë, që është Lidhja Socialdemokrate Maqedonisë, që për herën e parë në historinë politike për 91-shit të këtejt në Maqedoni, janë transcendentu linjat etnike politike të ndarjes në Maqedoni, ku ke pas gjithmonë një parti etnike politike, nuk ka pas partit për zire, dhe shqiptarët gjithmonë kanë votuar normal parti shqiptarë, është hera e parë në zgjedhjet e fundit që shqiptarët kanë votuar parti jo ekskluzivisht shqiptare, Maqedonë se po edhe ata kanë fushë shqiptare në listat gjithëve. Që kjo shënon një transformim shumë serios të politikës Maqedoni, sepse gjdo parti politikë Maqedonë që do të tentoj, si që modeli Gruevskit, të ndërtoj politikën në bitë termat nacionaliste, shqiptare do votojnë partin tjetër Maqedonë, edhe kjo politikë asë njëherë nuk do të mund të fitoj. Kështu që, po, sa po ka fillu të hapet si model i ri politik në Maqedoni që njerëzit votojnë për te linjave tradicionale etnike, tani ngjelet prej partive që të hapen edhe ato edhe të marrin përgjegjësinë për këtë votë që kanë marrë, ta transformojnë strukturën etnike të partisë edhe politikën sepse për këtë çështje etnike, por kjo është një çështje tjetër, nuk ka të bëjë shumë me qytetin atë që folim sot. Unë edhe pak desha të flas për disa iniciativa tjera, fola për iniciativën për mbrojtjen e qendrës tregtare që ka qenë shumë e suksesshme, që akoma vazhdon të jetë aktive dhe e ruan në fakt e ruan këtë objekt që është në qendër të Shkupit, edhe vazhdon të mos jetë i prekur prej gjithë këtij projekti të Shkupit 2014. Vitin e kaluar mbas taj për demonstratës të demonstratës 5 maj, vazhdojnë akoma protestat në një gjë që quhet revolucioni Laraman,
se dhe e keni parë në lajme. Edhe njerëzit e kësaj lëvizje I transformuan objektet e Shkupit 2014, tu I bomi ngjyra, tu I bodu, se dhe e keni parë. Unë edhe pse nuk isha shumë për krahas si gjithë kësaj, po ja po bëj një video. Kjo ishin protesta antiqeveritare, mirë po mu për shkak se projekti Shkupi 2014 ishte projekti kryesor në kësaj qeveri, rivolta e këtë njerëzve që protestoshe kundër qeverisë u këthy me një moment edhe rivolt kundër objekteve Shkupi 2014, tu I bomen gjirë, tu I transfermu, tu I ridefinu për qëllimet e veta, sepse me përdorimin e shumë ngjyrave tentoshin të tregoshin që ne jena jo vetëm Maqedon, jo vetëm Shqiptar, jo vetëm religios, jo vetëm ateist, për jena një grup më I madh, edhe pse unë kisha problemet e mija me këtë lëvizje, prapë se prapë vazhdojmë të jetë një prej iniciativa më interesante, që ka ndodhë në Shkup, cilat veçmo kur nuk mundeshin të mbrojnë qytetin që mos të ndërtohen gjithë ato që ndërtohet për shkak të videos parë që e patë si ishte reakcion në qytetarëve, në këtë moment ato tentojnë të transformojnë këto objekte dhe Shkupit 2014, kjo është Harku Triumfit, që është një kopje Harku Triumfit në Paris, I cili është bomë ngjyra dhe aty shkruan edhe Shqipja, protestoj, aty shkruan nuk ka drejtësi, nuk ka qetësi, kjo që janë gjithë thotë, protestat që ndodhën, kjo është në vitin 2016. Tani, pasi është ndryshuar qeveria, diskutimi kryesor është në lidhje me Shkupin 2014, sa do të kushtojë çmontimi I gjithë këtyre objekteve, edhe çlirimi I hapësirës publike në qytet. Okej, të mështë protestat në zdoj. Kjo është një Në më thamë iniciativ tjetër, që këtë është në e fundë, në vitin 2017, një tjetër iniciativ shumë e nëndësishme ishte Parko Brani, mbrojtësit e parqeve, sepse me një qyteti I Shkupit vendosi që shumica e parqeve që jenë parqe publike, ti lejnë të si hapsira për ndërtimin në objekteve private banesore, edhe ose për ndërtimin në parkingjeve, kjo është hit e Shkup nërdojnë parkingje me pagesë, sepse gjithandej është ndalu parkimi, edhe kishte një grup që ndejti edhe mbrojti parkun për rreth 7 muaj, duke bo kamping të parku, duke bo program gjatë ditës edhe gjatë natës, me të program edhe për fëmi, veçanërisht me programet për fëmi ishin më tepër aktiv, tash po e japë si një model, sepse ata e dinin që me një moment qeveria do t'i qojë forcat speciale të policisë që ti eliminoj prej aty. Këta kishin program 24 orësh për fëmi, duke pas idejnë që nëse kanë edhe nana me fëmi të vegjë që janë aty, Policia dhe këtë zorë të intervenuje në mënyrë që të intervenuje. Një natë nuk kishin program, atë natë në ora 3 në mëngjes, futin forcat speciale, 2.000 të mbledhur në përgjithë Maqedonia që të nxjerrin ja 200 veta që kanë punë, për gjysore I nxjerrin edhe prej në ora 4 deri në 5 I prejnë gjithë drut e parkut që ta ndërtojë pastaj që të vazhdoj pastaj ndërtimi. Kjo tregon se sa vigjilente ka qenë qeveria, që e ka pa që në program vetëm një natë nuk ka gra edhe fëmijë edhe këtu, që rrinë aty akoma, edhe atë natë është intervenimi, edhe ajtë parkë sot është transformu me një objekt shumë të madhë. Po ishte si një iniciativ që të paktën për 7 muaj të mëtoj tjepte një model për grupe tjera që pastaj funksionoj në komunën e Qajirit, ku gjithashtu tash kryetari, shqiptari komunës, vendosi që thjesht, edhe kjo është një qështje tjetër se si u thjecit autoritetet me një qytet ose me një shtet, se si arrin të procesi vendimarjes për transformimin e hapsirave publike ose për transformimin e qytetit, sepse këto zakonisht janë vendime që I sjellin vetë, pa konsultime, pa debat publik, ndërsa këto masandej ndikojnë edhe atë shumë në kualitetin e jetës në qytet, edhe në vetë koncepimin e pjesëmarrjes tande si qytetar aktiv në ridefinimin e qytetit. Nëse ata, sepse autoritetet gjithmonë kanë fuqinë që sjellin edhe lek, domethënë ata kanë edhe investimin, edhe fuqinë e investime, po edhe kanë edhe fuqinë e forcës që ata vendosin, këtu do e bëjmë rrugën, këtu do e bëjmë këtë. Do me vendimet e tyre transformohet gjithë dinamika e qytetit, jo vetëm pamja,
Edhe dinamika e qytetit. Sot sheshi i Shkupit është një vend i zbrazët, sepse askush nuk shkon, sepse ti kur kalon nëpara qesh, kur kish gjithë objektet janë nga 30 metra, 60 metra mbi ty, është hapësirë sterilizuar, ka vetëm muzikë Wagnerit, është gjithçka me pllaka të bardha, është një vend shumë jo i këndshëm për qarkullim. Para praktikisht ishte hapësirë hapur, kishte ca parçe për rreth, kishte shumë njerëz sot, domethënë hapësira e sheshi i Shkupit nga një vend ku njerëzit gravitonin, sot është bërë një vend ku njerëzit e evitojnë. Në atë apsirë, dhe më thënë, ndryshon komplet dinamikën e një qitetet. Dhe vendimet që i sjelin autoritetet, zakonisht, kanë të bëjnë me të gjërë që janë fetishet personale, zakonisht të njerëzve që janë për shtetë, sepse zakonisht, vetëm për mes ndryshimeve dhe intervenimeve arkitektorike dhe tila si në Shkup, gjdo pushtetar lenë shenjën e vetë në qitetë. Ka një liber shumë interesant, po e rekomendoj nëse dikush do të lexojë për Shkupin, quhet Skopje the Bastard of History, Architecture of the Divided City, është një austriake edhe një tjetër gjerman, do ta nis pastaj. Ata flasin për atë se si Shkupi qytet bastard, sepse ai në vete i ngërthen trashëgiminë lënë nga pushtetar të ndryshëm, gjatë periudhave të ndryshme, sepse ka Kalan që është trashëgimi i lirë romake, ka urën e gurit në qesh dhe qarshin e vjetër që është trashëgimi i turkë, edhe sot, kjo që përndërton, shërësim ka ndërpremë, qeveria tanishme është një trashëgimi që do i ngjeli gjithsesi qytetit Shkupit, fatkeqësisht do i trashëgimi e ndër ma bastarde që ka qytetit, sepse teoria këtyre dy teoreticienve është që të qindrit bastard si qytet, Shkupin është një aftësi e mirë, sepse ai ka, qyteti ka aftësi që t'i akomodoj dëshirat e ndryshme të pushtetarve të ndryshme, në periudat ndryshme historike, dhe gjithë këto prapë t'i marrin gjirin e vetë dhe t'ekzistoj, të vazhdoj t'ekzistoj si një qytet që ka fluiditetin e vetë, që ka dinamikën e vetë. Mirë, po kjo libër u përdu pak para se të fillon të Shkupin 2014. Dhe këto të shikimi interesante që ishin me qinda vjetë mrapa, sot zhduhem, sepse intervenimi me Shkupin 2014 nuk është intervenim jashtë hapsirës kësaj të rëshkimie, po ka, si që pame dhe të qeveria e Shkupit, që është një objekt që ka qenë objekti mbrojtur si objekt me interes dveçant, kulturor, për shkak dhe të koncepimit, të modernizmit, të shfrytëzimit traditës me element modernist, këta thjesht bën projekt rrje dhe në gjitën këta format e reja, glekoromake, si për veç një gjoje, veç më ekzistuese, me një kosto shumë të lartë. Kështu që këtu ka të bëjë, këtu vjen pak edhe vetë vetëdia, edhe se sa grupet e ndryshme, iniciativet e ndryshme, intelektualet, iniciativet lokale në qytet, sa në brenda, pikës pari, sa në brenda, brenda vetës e diskutojnë rëndësin e qytetit për veten, sa e diskutojnë rëndësinë e bulevarëve në qytet, rëndësinë e parqeve, rëndësinë e hapësirave ku njerëzit kanë interakcion jashtë interakcionit që është i diktum në formë diktatin nga ana e tregut, nga ana e sistemit post të themi postmodern ose sistemit kapitalizmit neoliberal, për shkak se unë për shembull vi prej ardhmë kam pritetove. Duhe pas parasysh që shumica e hapsirave publike janë zhduk, par qendra e qytetit sheshi është bo parkim publik, qendra sportive është bo edhe ajo parkim publik, gjenerata njerëzve që kanë përreth, që kanë fëmi, shkojnë me fëmit, edhe praktikën arktuse, ose ku rritën fëmit, ku lujnë, është mbrenda në qendra tregtare, se çdo qendër tregtare, duhe pas parasysh që s'ka hapsira publike, për këtë ndërën që qendra tregtare kanë një kënd për fëmi. Edhe gjithë të fëmijë rritën, vazhdojnë të rritën mbrenda në qendrat tregtare, nuk rritën në hapësirat publike, sepse nuk ka parqe, nuk ka qendra sportive, nuk ka sheshe, të aksesueshme për qytetarët. Prandaj vendimet që i sjellin pushtetarët kanë bënë shumë me gjithmonë pamja konfiguracioni, jo vetëm arkitektonik dhe urbanistik, po edhe kulturor në qyteti. Ndjenja kulturore, tendenca që ti shkon në një qytet të ri dhe ti thjesht duhet të kalosh 2 orë përreth, shkosh në kafe, në lokale, të ndëgjosh njëri çfarë diskutojnë, çfarë muzikë bëhet, ku janë tendencat, ti e ke qartë se çfarë rezultati ka arrit qyteti, i cili rezultat gjithmonë është rezultati betejave paralele për qytetin. E drejta mbi qytetin është një koncept që e bëhet Henri Lefebvre, që është një teoreticien marksist francez, i cili në fillim në fakt ishte bindjen që ndryshimi shoqëror do të ndodhe në makro nivelin përmes intervenimit përmes partisë.
Dhe në fillim ndërto ishte prandaj edhe antar i Partisë Komuniste Franceze, pastaj pas dëshpërimit me formën komuniste, me stalinizmin, ai laktë dhe e zhvilloi konceptin e drejtës mbi qytetin. Pastaj ka edhe një fazë tjetër ku ai koncepton se qyteti është pjesë organike, që qytetet në mod vazhdojnë të jenë, ka edhe teoricien matriheni David Harvey, gjithashtu që qytetet rebele, që mendon që brenda qytetit organizimi organik i qyteteve ka autenticitetin e vetë që ndoshta nuk mund të ndërtoje afinitet përbashkët me rajonin ose me një qytet tjetër, Vlora, me Shkodrën, kimi këtë, po secili qytet brenda vetë duhet ta ndërtoje vizionin për veten dhe njerëzit brenda qyteteve duhet ta luftojnë për veten. Pastaj keni Lefevre vazhdon në një hap më të dëshpërohet edhe qyteti nuk është thjesht instanca e jetës përditshme, pastaj vërton në shkrum këtë kritik of everyday life, po pa marr parasysh gjithmonë rezultati i qyteteve që i kemi, rezultati kur e jetojmë qytetin, rezultati që e shohim që jetojmë, është rezultat i betejës që ka ndodhur përmes autoriteteve, vizionit të autoriteteve, përmes grupeve tjera biznes interesit, interesave tyre, edhe përmes edhe rezultat i gjithashtu betejës paralele që ndonjë iniciativave qytetare i grupeve që kanë tentuar të mbrojnë një pjesë qytetit ose të avancojnë një hapësirë tjetër. Rezultati i kësaj betaje, kush ka fituar, kush ka humb, është siç duken qytetet tona sot. Prandaj edhe rezultati që po them qendra tregtare në Shkup, që kanë ngjel akoma këto e vjetra e bukura, është rezultati i kësaj betaje të vogël të fituar. Transformimi komplet i sheshit me Shkupin 2014, zhdukja e hapësirave publike, është rezultati betejës humbur nga ana aktivistëve, grupeve tjera shoqërore, grupeve të kulturë, njerëzve që merren me kulturë. Mirë, po prapë do them, edhe pse është rezultati i tmerrshëm sot në Shkup, për shkak dukjes qytetit, shembjes së shterjes së hapësirave publike, kemi një rezultat që unë këtë vazhdoj të shkruaj dhe vazhdoj të jem akoma shumë optimist, e të analizoj, që rezultati më i mirë i reakcionit ndaj këtij represioni shoqëror akoma nuk ka arritur në Shkup. Sepse kjo ka qenë një lëvizje që është ndërtuar brenda 10 vjetëve të kaluara, ka qenë lëvizje në kulturë, në muzikë, në art, në letërsi, në organizim politik, në organizim qendra sociale. Para 10 vjetësh ne nuk kishim asnjë qendër sociale në Shkup. Sot kemi 4 qendra sociale që janë autonome, janë hapësira që aktivistë, grupe kulturës, grupe artistësh i kanë marrë, kanë zaptuar si tush edhe i shfrytëzojnë dhe i lënë të hapur për qytetarë, organizohen trajnime për fëmijë, organizohen deri te leximi letrare, deri te si gjatë dimrit të cilat janë teknikat që dvehen materialet e rrotat e bicikletave që dimrit mos rrezqasin. Domethënë spektri i aktiviteteve që organizohen në këto qendra sociale është shumë i gjerë. Këto nuk do ekzistoshin, besoj, pa këtë represionin zyrtar të autoriteteve, cila krijon pastaj nevojë për të eksploruar hapësira të reja, për të eksploruar modele të reja të veprimit, për të eksploruar modele të reja edhe të interakcionit mes njerëzve. Sepse ato njerëz që vinë te qendra sociale, dunja ku jam pjesë unë, askush nuk merr rrogë, do të thonë është gjithë në baza vullnetare organizuar, sepse përjetimi i këtij i kësaj jetës mbrenda kësaj qendre sociale ka qenë një përjetim cilin ti e ke pas nevojshme ta krijosh prej asgjoje, prej hiçit. Si moment në cilin ti do ndihesh mirë, sepse represioni shtetëror të ka bëtë ndihesh keq. Edhe gjithë këtë potenciali që ndoshta tash për momentin, fatkeqësisht edhe jam pak i dëshpërum, sepse ka ra nivel, ka ra mplokshti, sepse undru qeveria, si janë ma ata, gjithë potendojnë të kthehen pak të jeta private, individuale, unë besoj se inercioni i kësaj lëvizje do krijojë dhe do japë frutën të ardhmen shumë atë mirë. Dhe me thonë, kjo është një fat mbrenda gjithë kësaj fatkeqësisht, madhe që mos ngjeli se vetëm po flasim për tragedinë që ka ndodhur Shkup. A ka ide serioze që përmendet më herët në ardhin e qeverisë së Zajevit, po mendohet për çmontimin e qeverisë së Shkupit, domethënë a ka ide serioze apo është vetëm po ka grup punues brenda Partisë Socialdemokrate e cila vlerëson se sa do kushtojë çmontimi i objekteve që është e mundshme çmonton. Zadhon si partis, që pak në dëshproj, kështë të thonë që çmontimi i Aleksandrit të Madhe dhe zhvendosja ti prej sheshit dhe kushtuje mes 3 dhe 5 milion euro. Që puna e parë është vlerësim jo serios, sepse kur thua mes 3 dhe 5 milion euro, dalimi bën 2 milion euro, si mund të përshkëshu vlerësime prej 3 dhe rin 5, si e në milion e euro, nuk jo në 300 dhe 500 lek. Puna e parë, puna e dytë është vlerësim jo serios, sepse nuk mund të kushtuje çmontimi një gjoje 5 milion euro. Kur ndërtimi vetëm i Aleksandrit është 18 milion euro, për afërsisht. Kjo është e vogël.
shumë e përgjithshme që është harxhuar aty është edhe besoj që qasjen e kanë të mirë sepse qasjen e kanë marrë thjesht financiar. Nëse drejme tani janë humbë 1 miliard euro për atë projekt, qeveria rre duhet seriozisht të mendojë që të mund ta çmontojë atë, po duke pas parasysh pikë pari kostat. Sa do që mos harxhohet për çmontimin e këtij projekti, akoma më shumë lekë edhe 15 milion, 20 milion, 50 milion euro, akoma tash ta çmontosh. Për aty, sepse çështja e dytë që është interesante, ai projekt për mbrenda 10 vjeç do paraqitet si sfidë për ta rënë ose për ta mirë me to. Sepse ndërtimi i objekteve është skandaloz, sepse tendenca e ndërtimit ka qenë të ndërtojnë objektet mbrenda ditës. Sot e ke pa ati që janë vu themelit të objektit, për 2 muaj e ke pas komplet një objekt madh aty. Si është qarru kjo tendenca e përshpejtimit, ndërtimit shpejt mbrenda natës? Unë kishim një konferencë para 2 vjeç mu për këtë centralitetin e miteve nacionaliste në politikë bërjen bashkohore në Balkan. Edhe është një balkanist Svetlana Slapsha, kjo është Slovene, dhe buri i saj është arkeolog. Edhe kur erdhëm në Shkup të konferencën, ne ishim bashkë dhe tha, "Artan, më tregon vetëm një gjë, ndërtojnë këto gjitha shumë shpejt, po shumë shpejt ndërtojnë brenda natës." Kjo tha ka të bëjë me planin e autoriteteve që njerëzve të krijojnë sensin e shokut, që ti, nëse je qytetar, dhe gjithmonë ato këto objekte përpara kishin të vizatu me maketën, të mbulume me pëlhurën se si të duket objekti kur do jetë. Nërsa objekti vinde e ndërtojnë për 2 muaj, komplet gjitha jo muzej arkeologjik. Një, tendenca e ndërtimit shpejt ka qenë që njerëzit mos ndërtojnë raport me procesin se si ndërtohet. Që ti mos të shofun 2 vjet me radh, kaloj aty e shof ndërtohet edhe pak, sepse pastaj do e di që ta në kohë kjo është ndërtu. Tendenca për të ndërtu mbrenda natës gjithë të objektet, e tjenë aty, është të shokohë që ti të, me një moment të fillosh të kryosh në ndjenjë që, okej, okay, këtu ka qenë, këtu do jetë, sepse ti nëse e shef procesin e ndërtimit, e shef edhe falsivitetin mbrenda mbrapa ideologjisë që tenton të prezentojë Shkupin si një qytet më të vjetër se sa që është. Edhe objektet duken sot ndërtume, ndërsa duke e tyre duket si kur janë objekte antike, sa që kjo harku i triumfit, okej, okay, ja, harku i triumfit në Shkup, shkjo objekti i bardh, këtu, afra ti ka një objekt me gjama, që tash, për momentin edhe e objekti me gjama është transformu, është bëhë këshu barok. Ishte i shumë për Rumanie që kishim ligjerat bashkë në Shkup, edhe kalonim këtu dhe thoshte, shifi këta komunistët, tha, u ka ndërtu atë objektin e shëntot me gjama, afrë këti harku të vjetër. Tash, historie është e ndryshme, tash. Këtë harku e ka ndërtu tash, a i është prima herë. Kështë tendenca e qeverisë ishte që të ankohon, të zhduket me more dhe të kryon gjëtë si kur Shkupi është një qytet shumë i vjetër me gjithë objektet historike që gjitha edhe ndërtimi i shpejt i këtyne nëm kuptohon dhe përdorimin e materialeve shumë të dopta, përdoret shumë styropor, gips karton, dhe shumica e këtyre objekteve veç mo kanë fillu të rënohon, mas 2 vjeç, sepse përdoret alqi, për ndërtim objekteve tila, sepse ka struktura masive që nuk mund të mbahen, po janë prej mermerë. Por është përdorë alqi sa për të dukë, sepse janë sikur janë të mermerit, ndërsa ato në kontakt me elementet klimatike kanë fillu të renohen. Tani, veç më, në proces është renovimi i dy objekteve, që ku vëjtë 2014, që janë ndërtu para 2 vjetëve. Sepse kanë fillu të renohen, thjeshtë. Kështë kjo dhe edhe po mos patën për ju përgjith pitjes, socialdemokratët një plan për ta çmontu, atyre do vije si sfit që do të disi ta trajtojnë, sepse këto objektet po fillojnë të rënohen vetë vetë. A me që përmendën se ato i kanë qasje financiare ndaj këtij projekti për idejnë e çmontimit? Po, unë besoj që kjo do ishte qasja më e mirë. Nëse ajo qasje është vetëm kopertuar, kur ata mund ta nxjerrin një kosto shumë të lartë, sikur se thatë për çmontimin, edhe ata thonë që është shpenzuar në pak më mirë më. Unë si di, ndoshta shpresoj që do ketë iniciativë që të fillojnë vetë vetiu të prishin njerëzit e tregojnë që s'ka shumë koste. Sepse për ta hequr Aleksandrin aty duhet vetëm një litar të rrezosh për tokë dhe të vazhdosh. Po pastaj është problemi edhe se si do jetë reaksioni, sepse nuk është kaqë lehtë. Si do jetë reaksioni shoqëror ndaj një procesi të tillë? Sepse këto statuje, këto objekt nuk vijnë vetëm si intervenimi arkitekturik, këto janë intervenime brenda një master plani më të madh shoqëror, sepse Shkupi 2014 nuk është vetëm një plan arkitekturor urbanistik për Shkupin, për të ndryshuar pamjen e Shkupit. Është një prej planit më të gjerë që ka edhe ndryshimin e plan programeve ndërsimore. Do të thënë, nxënësit maqedonisë vetëm 10 vjet mësojnë me plan programe të reja ku krijohet kryesor
kombëtari Macedonëve nuk është më, Goce Delçevi, që është revolucionari që këtë 19 në periudit dërisë Osmanë, po është Aleksandri I Madh. Shkupi 2014 është veç më 8 vjetë mbrenda planeve zyrtare për ekskurzionet dhe për vizitat të nxënësve të shkollave fillore dhe të mesme. Thonë kemi një periudhë 10 vjeçare që nuk është e vogël, është një dekadë, me cilën është ndërtuar një diskurs I ri kulturor historik dhe janë krijuar gjenerata të reja të cilat kanë kaluar këtë riprodhim, si më thonë, ideologjik që qeveria ka tentuar të arrijë, që këto sot kanë identifikim serioz me këtë projekt, edhe me mitet që janë të lidhura me atë projekt, edhe me tregimet e Aleksandrit, edhe me gjithë narracionin e antikës. Kështu që nuk do të jetë edhe kaq lehtë, nuk është thjesht çasi teknike se si do e heqim Aleksandrit. Ka edhe një çasje, ka një problem shumë më të gjithë që ka të bëjë konteksti politik mbrenda të cilit ti do guxosh ta heqish Aleksandrin sepse reaksioni do jetë shumë I madh. Derisa është një kontekst I Sajum. I Sajum po është real. Edhe gjithë shpresojnë që është momenti, është momenti. Nuk do të më thosë më shumë, është momenti I cili nëse shfrytëzohet siç duhet nga ana veçanërisht e qeverisë tanishme që do të ndërtohet, atëherë mund të shohim një transformim shumë serioz shoqëror në Maqedoni, I cili mbas 5, 6, 7 vjetëve mund të sjellë një rezultat më ndryshëm. Mirë, por kjo ka edhe një problem shumë tjetër serioz, sepse unë nuk besoj që qeveria e re Zaevi kanë kapacitet, po edhe deri diku edhe vullnet, sepse edhe ata kanë limitet, që të mund të realizojnë pritshmëritë që janë nga ta. Pritshmëritë prej teta janë shumë të mëdhaja. Gjithë grupet që kanë protestuar deri sot, studentët që organizojnë okupimin e fakultetit që ishte një ndër, kjo është një diskutim I veçantë në vetë organizimi studentor në Shkup, që ishte shumë I sukseshëm në fund 2014 dhe fillim 2015-ës, ishte një prej okupimeve të zaptimeve të universiteteve më të sukseshëm në Evropë, sepse kam pjesë edhe një këtë lëvizje studentore paraprakisht, sepse është zaptimi I vetëm I cili e detyroi qeverinë që të tërhiqte ligjin e reformës cilën e propozoi. Mirë, por kjo u arrit mu sepse po, reformës në arsim, mu sepse gjithë 17 fakultetet e Universitetit Shkupit u zaptonë mbrenda 4 ditësh, filloi zaptimin kjo universiteti, kjo fakulteti filozofik dhe masë ndaj shumë da, edhe 2 muaj nuk kishte asnjë proces në universitet, qeveria nuk mund ta lejonte më këto, tentoi me polici, me diskreditim studentëve, me gjëra ngjashme, por nuk u funksionoi, edhe mas 2 muaj gjys, tentuan ta tërheqin ligjin e reformës në arsim. Atëherë, në Shkup erdhen edhe shokët e shoqet prej Shqipërie, cilët organizojnë këto kundër reformës në arsim lëvizja për universitetin, mirë po në Shqipëri nuk pati kaq jehon. Po kjo nuk është se në Shkup janë studentët shumë politikisht më të vetëdijshëm. Ka një kontekst lokal me disa... Studentët në fakt Shkup janë ndër pjesët shoqërisë më jo aktive, më të demobilizume që rinë në shtëpi. Asnjëherë nuk kena pas në lëvizjet e iniciativet të ndryshme studentë. Po vetëm për një herë eksplodoi kjo mu sepse ata e gjetën veten personalisht të prekur nga reforma e arsimit, edhe donë thjesht protestojnë sepse nuk dëshën të kenë edhe një provim më tepër nga ana e shtetit, përveç provimeve që I testojnë profesorët. Kur dolën këto proteste, zgjidhen këtë problemin shumë individual, sepse më mirë do të diplomoj me 5 provime sesa me 5 plus 1 të shtetit, thonë është direkt imediat personal, nuk ka ndonjë ide, vizion politik të kësaj. Ato e panë që u ballafaqun për zgjidhjen e këtij problemi konkret në ndal të vetin, u ballafaqun me një qeveri që ishte hipte, që u tha ju jeni kokpalar, narkoman, drogaxhi, kështu. Që mediumet I prezantuan si dembela, debila, nuk duan mësojnë. Edhe këto thanë, okay, për të zgjidhur ne këtë problemin e vogël tani duhet të zgjidhim edhe të merren edhe me çështën e mediave, edhe me demokracinë, me vendimarrjen demokratike brenda qeverisë. Kështu që u hapën më shumë çështje. Siç vazhdonte protesta studentore që zgjati gjysmë vjet, çdo javë, çdo muaj hapeshin çështje më të mëdha që këto avash studentët u futën te problemi real politik dhe thonë, "Okej, ka një problem shumë të madh shoqëror në Maqedoni që, domethënë, ne edhe po deshim këtë problemin e vogël ta zgjidhim, një provim më pak, në gjithsesi duhet merren edhe me këto probleme të tjera." Edhe ky ishte një proces që solli deri te si thosh vetëdijsimi politik I studentëve që mas andej mbas gjithë këtyre protestave vendosën që ta okupojnë të zaptojnë fakultetin dhe kjo ishte një eksperiencë fantastike mund shihni ka shkrimi kam shkruajt unë për Kosovo 2.0 shkrim, ka video, ka intervista, debate në internet sa dush, vetëm shkruaj Occupation Skopje University, dalin gjithë gjot. Mirë po tani kjo ciklus është mbyllë dhe këto studentë janë, disi, pse e përmenda këta, studentët kanë pritje prej qeverisë, presin ligjin më progresiv në botë që të ekzistojnë, që të vendoset më gjithë, sepse ata vetë I kanë bë hulumtimet, kanë propozim ligje dhe donë që Zaevi të marrë këtë ligj. Këta që protestojnë për parqet, presin që Zaevi të sjellë moratorium që mos ndërtohet në Shkup as kund më.
Këta grupet e solidaritetit që jabon me ata, presin që në qenit vetët taksa progresive me madhe në Evropë, që të ketë rishpërndarje të pasurisë, gjithë presin, gjithë të grupe që kanë bëhë 10 vjetë dhe gjo, gjithë presin për ati. Rëziku është që edhe nuk është mundur që mbrenda 2-3 vjetë dhe ti plëcoj gjithë të pritje, edhe rezultatit dhe që dëshprimi dhe jetë e madhë, edhe... Ajo gjo që më interesën mund, si qyteta është këta, që edhe me kam bashku, është që mas dokumentit të Akademisë së Shkencave të Macedonisë në lidhje me pozicionin social dhe kombëtar të shqiptarëve në Macedoni, u interesoi të punë, që në një që ka qëtë në të rrugë, dhe zatë. Konkrezionin me i para shtu që ju nuk e një vetën shpitur të ajë që e konsideroni ona Macedonse apo ona Kërvanon Aleksandri Macedonse. Dhe kam prikë sa ato, kam të njëtën ide, ka anë për është mund sënë dhe ka. Aleksandri Macedonis nuk ka qenë i Shkupi. Ka qenë ka qëtë. Shkupi s'ka pas vendë me ty, ka keni firma poshtë. Në poshtë. Para i tërmetë dhe ka shku në dalë, me që u stërpun në të Skopje, Skopje, stërhim dhe më tanë dhe meti Shkupi në në tërma. Kjo ka si një hymi në histori shumë të thejë, shumë që i shkullë, dhe më thamë, dhe një hymi në politikë të të merë shumë. Njështë në këtë depa, kanë zhjallë dhe kishën edhe gjaminë, të shumë gjitha e shkullë që të mërë të mërë, mund besoj kur të dojmë që adonë gjithë vetë. Edhe në kena në distira, se, nësa rrë, bëjë kishë të dojmë, se po kishë të të dikë, se zbënë gjaminë, edhe në kena do, janë njëri, nuk zgjidhja tek qeveria për mendimin tim nuk funksionon. Do bëhet një zgjidhje, por nuk është zgjidhje. Është një me kërpunë si thonë ana. Ja di. Unë do desha mendimin tuaj, më është jo si urbanist. Jo, jo, unë jam urbanist. Sa si bëvim të shoqëro. Po. Sa e një nivelin në shpijë tonë, se qytetja shpijat tonë, kush nuk e dinë të gjosh, nuk njëtë qytetarinë, nuk njëse. Edhe në Tiranë ka një prej veriut sa dushe prej jurë, pa të përgjën a Tiranë, s'ka shqipë. Dhe një parë nërë, ju e një shkupjanë, e shkupit, kjo është logika, më nëse si e tja për si tarinë. Sa në një verin, në tonë a pjesë e shkupit, shkupjanë, qytetarë. Në që së ndjeve të apër të përgjën. Pa tjetër. Unë vetën e ndjej si në shpi kërë jam në shkupë gjitha ndaj, për edhe në shpinë tanë e kërë jenë njerë kje probleme. Që që edhe pse e ndjejnë si në shpi, do mërë që ka lagje ku ka pas probleme. Unë personalisht ndoshta më pak, sepse ndoshta kam pas fate që të kem akses edhe në media dhe këte edhe ndaj, edhe njerëzit në raport me mund ndoshta e fshehin një dozë nacionalizmi dhe urejtje që mund të kenë në lagje të saktuar. Mirë po unë di për përvojnë njerëz dhe tjerë, ose edhe për vojën time që kam qeni sulmuar mu për shaktavitetit social për grupeve fashiste, për pak edhe kam shpëtu, sulmi marrë 2-3 vjeç, po kjo është një sfit që besoj që nuk do të merë si e dhamë, po është sfit cilës do të qasme edhe të nëtojmë të zgjidhëm gjithë elementet tjera që jam për rrët. Dhe me thëmë të zgjidhëm qështjet e zbrazis tensionit në disa lagje, sepse unë nuk e ndjej veten edhe si në shpintimi, edhe në disa lagje të Shkupit. Bile në disa lagje shqiptare të Shkupit, unë ndjejmë akoma më në tension, sepse në thanë disa lagje tjera Maqedonë e Shkupit, sepse të këto lagje të shqiptare të Shkupit, ka një averzion më të madh nda njerëzve që janë sekularisë, sepse këto lagje janë burime të, si të ushë, fundamentalizmit islamik. Edhe kjo është një problem serios, edhe nuk do me thanë që kema një ndarje definitive. Ka shumë më të për projekte Shkupi, probleme Shkupi, se sa vetëm thjesht problemi i ndarjes etnike të shqiptarëve të Maqedonisë. Ka problemi më i madh që unë sot konsideroj që është ndarja brenda shqiptarëve dhe përplasja brenda shqiptarëve në Maqedoni në grupet që tentojnë të favorizojnë identitetin religjioz më tepër dhe në grupet që tentojnë të favorizojnë identitetin kombëtar, dhe kjo është formalizuar veçmo edhe në skenën politike me paraqitjen e një partie të re që ndoshta ju e dini, që është parti religjioze, po që mshifet mbas një koncepti kaq kombëtar që quhet Besa. Mirë, për kjo parti ka mundësu futje në mainstream, edhe pse tërshqip po dalim pak për ti, të çështjeve religioze që nuk kanë qenë në pjesë e jetës politike. Po prapë, si prapë po këthem, është e mirë fakt pyetja juaj,
Diversiteti i Shkupit, që po them, që ka disa lagje që janë kështu dhe disa lagje, që çështja është, pyetja tjetër që parashtrohet që disi mendoj që është e rëndësishme për çdo qytet. Sa ne mund ta konceptojmë Shkupin si një qytet unik, me gjithë këtë diversitet, edhe pse qytetet duhet diversifikohen, duhet decentralizohen, mos jetë gjithçka në qendër qytetit të organizuar, lagjet duhet të kenë karakterin e vet, unikalitetin e vet, interesante më. Mirë po, sa janë aspekte tjera, tendencat kulturore, urbane, politike, që i lidhin gjithë këto lagje, gjithë këto kontekste, me një farë lloj strukture organike, funksionale, siç është qyteti, e sa këto pjesë, këto lagje, shembull, lagjet ku janë vetëm Maqedonë që urrejnë shqiptarët, është lagja e aerodromit. Aty po thuj se nuk jeton asnjë shqiptar. Ose Dijonska, lagja në Çair, ku janë gjithë gratë, femrat janë të mbulume, absolutisht komplet me zezë, edhe po të shkoj unë për shembull me këtë dukjen time, aty dukjen te ajo lagje është një problem. Sa këto dallime ka që të mëdhaja, mbrenda një qyteti, mbrenda hapsirave që funksionojnë si zonat, si tush autonome, veçume për qytet, sa një qytet mund të mbaj një dallim ka që të madh mbrenda zonave, edhe prap të vazhdoj që të jetë një qytet i përbashkët. Kjo është një pyetje shumë serioze, që unë besoj që Shkupi ka sidën kryesore dhe këtë këta, dhe këtë se si do mund ti mbaje gjithë këto lagjet bashkë mbrenda një koncepcioni qytetit, sepse nuk është se këto njerës në këto lagje që jetojnë sot, që janë me një tendencë ekstremiste, ose nacionaliste, ose religioze, ose çfarë do të jetë, ose ekstremiste të formës tjetër, kapitaliste, postmoderne, kështu tilla. Këto gjithsesi nuk mund ta evitojnë komunikimin brenda një qytetit. Linja e autobusit numër 19 fillon me një lagje që është jashtë Shkupit kur vish prej Tetove, kalon nëpër qendër, kalon nëpër pjesën shqiptare, kalon përfundon me një fshat që është pastër Maqedon. Në këtë linjë autobusit, në autobus do futen gjithmonë edhe njerëz prej kësaj lagjes, edhe njerëz prej asaj lagje, edhe njerëz prej këtij fshati të Maqedon. Edhe këto gjithsesi nuk mund ta evitojnë komunikimin brenda qytetit. Nuk mund të evitojnë linjat ose ikin bashkë në qendër të spitalit. Spitali kanë akses gjithë. Sa një qytet i cili lejon ose më tepër krijon hapësira të tilla, cilat gjenerojnë përbërje kulturore, kur po them kulturore, nuk po them për artë, përbërje kulturore si referenca politike, gjithë përfilëse, që janë kaq ndryshme njëra me tjetërën, sa ki qytet mund t'i akomodoj këto dallimet e mëdha. Sepse nuk është se qyteti është shumë qytet i madh, Shkupi është shumë qytet i madh, po ka këto, është shumë i përzier, edhe kjo dallimi kombëtar, shqiptar, maqedon, që grupet cilët unë kam marrë pjesë, kemi tentu që ta te i kalëm, ndërtojmë një përbashkësi të ndryshme e cila dojë gjithmonë e ndërtojmë mbi parimin e barazis, që nga fillimi. Jo të tentojmë barazimin, po fillojmë si dë barabart në gjdo aspekt, edhe në gjitha protestër, gjosh Shqipë është përdorë normal, problema i madh me diskriminime gjosh Shqipë është për shqiptarët, cilët nuk i japin mjaft fonde zhvillimi dhe hulumtimi që kanë sorr për gjuhën shqipe, prandaj sot në televizionet publike shqiptare në Maqedoni dëgjon gjuhë që është super bastardum. Shqip dhe këta nuk është rezultat i diskriminimit, është rezultat i thjesht mos interesimit për avancim shkencor, po rezultat i biznes interesave të partive shqiptare në pushtet. Turqia ka tjetër, Turqia ka fondacionin e vet kulturor që quhet TIKA, Fondacionin vetë kulturor që quhet TIKA, i cili merret fillimisht me mapimin e hapësirave për interes trashëgimisë kulturore turke në Maqedoni, veçanërisht Shkup. Mbas si bëjnë këto mapimin, gjejnë partnerët dhe me partnerët punojnë në rinovimin e xhamive, parimisht hapjen e organizatave të reja kulturore, organizimin e festivaleve të ndryshme që kanë për qëllim promovimin e kulturës dhe trashëgimisë otomane në rajon. Kjo nuk është një gjojmë sheftur, këto e kanë të deklarume publikisht e bëjnë dhe kjo ka qenë përkrahur edhe prej qeverisë deri tanishme dhe sigurisht do vazhdoj të jetë përkrahur edhe prej qeverisë arshme, mu për shkak se faktit që Turqia po bëhet një farloj hegemoni rajonal të paktën në Ballkan, cilit këto kryetarët e qeverive tona në rajonin e Ballkanit gjithë i bëjnë temena dhe askush nuk i kundërshtohet, askujt nuk i shkon për shtat të prishë marrëdhëniet me ata, prandaj fondacionet dhe grupet e tilla funksionojnë lirshëm nëpër këta vende. Besoj edhe në Shqipëri dhe në Kosovë ka tendencë më të fuqishme në gjëja të tillë. Qeveria e vëmërros, kur vjen për shtetë, në Maqedoni vjen në një kontekst ku gjithë gjërat janë privatizuar veçmo, gjithë kapacitetet industriale janë privatizuar dhe si ata kishin një tendencë që të ndrojnë komplet elitën shoqërore. Në fillim ndruan mjekët, prokurorët, gjyqtarët dhe profesorët. Thënë ndruan komplet, si thosh, këtë
grupin elite shoqërore që të kenë njerëz të vet. Pastaj dolën në projektin Shkupi 2014 si forma e një forma e fundit që të mundson të përmes krijimit të një miti etnik identitar, I cili të bën pa kritikueshëm pastaj sepse ti po ta kritikosh për harximin e lekëve, të thonë kjo është tradhë kombëtare sepse ne po tentojmë të riforcojmë identitetin kombëtar ti merresh me financat. Çfarë çmimi ka identiteti kombëtar? S'mund të vesh çmim. Prandaj ishte kjo si një mit që u shfrytëzu për të në fakt privatizu buxhetin e shtetit sepse gjithë lekët janë prej buxhetit të shtetit. Kompanitë që I kanë ndërtuar janë kompanitë më të mëdha ndërtimore në Maqedoni me që janë në pronësi të stësh, biznis krerve që I ekzistojnë veç më 20 vjetë. Kërë që janë tre kompani që I kanë ndërtu gjithë shkupin 2014. Janë tre kompani. Mirë po, ka edhe shumë mardhënje me kontratë që janë kriju me firma në Italit, cilat janë pastaj të registrume në ishuj të Kajmanit, pastaj cilat janë të registrume në Republikën Dominikanë. Më thënë ka një rjetë shumë mirë për punumë se si lekët prej tenderave për bugjetit publik shkojnë të një kompani në Shkup, pas të shkojnë në Itali, edhe në fund për të nëjnë ndë një ishull në Karajive. Nëse para prakisht për një qështje në universitet, për shumë I ligjerojnë, mund të dënohesh të fakultetin nëse nuk ka respektu këto parime, vetëm e vendim gjykate, 30.000 euro, 200.000 euro, tani mund dënohet me ndryshimit e ligjit nga ana e një birokratin të Ministri Arsimit. Thonë, vendosën thjesht sjell di vendim një nëmpunësi e Ministrisë Arsimit dhe dënonë në mështetin për gjërët që ka para prakisht është desh vendim gjërtarë. Dhe këto dy gjërë kanë shku dorë në dorë sepse po të decentralizohështë të këtë projekt, si temi në qytetet tjera, nuk ka mundësi kontroli jo vetëm ndërtimit, jo vetëm të mjetët e financiare që qarkullojnë, sepse nësi I kënë shkubi, kënë vetëm tre kompani, në kënë dilin me këto tre kompani logaritit se rrëth 1/3 e gjithë kësaj shumë është të që janë la, që është pla për mes që projektit, dhe këto tani sa po fillojnë çështjet gjithësore, hetimet për këto projekte, sepse zakonisht kontrata fillestare me një kompani, për shembull, për ndërtimin e muzejit kombëtar, 3, ka qenë në shumë 115 milion euro, ndërsa anekset që janë bërë pastaj, janë shumë 220, anekset janë më të ndaja se sa kontrata me vlerë, dhe gjitha anekset janë për pun të përparashikueshme që kanë dalë, të përparashikuara që kanë dalë në proces. Dhe më thënë, thëmë prapë të qështë e pse ishte centralizuar, dhe më thënë, një për shkak të kjetë kontrol rreth vetë procesin ndërtimit, po edhe rreth narrativit, se qëfar narrativit do qëndrojmë bas këti projekti. Më thonë, prapë nuk është vetëm projekt urbanistik, është projekt kulturor, është projekt shkencor, është projekt, më thonë, është një projekt politik gjithë përfshirës, I cili tenton të ridefinoje komplet të ridefinoje komplet regjistrin e referencave kulturore, historike të popullit Maqedonisë, por ka pas edhe një moment shumë interesant në fillim nga edhe kjo prapë po them se është e rëndësishme sepse kjo koston e ka tek vetë mënyra e formimit qytetit, e formësimit qytetit edhe e qasjes të hapsirat publike, dinamikës qytet. Kishte një ide filestare që është, ka qenë ideja të pak të nëshu në banë që ndrimin një për këtyre profesorve filozof që është autor I idejës përgjishme, jo I planit konkret për Shkupin 2014, ka qenë që dhe pas parasysh që Shkupi e Maqedonia janë shumë të ndara etnikisht, një qërënjosje e identifikimit më të afërt të shqiptarëve prej grupit tjetër pjesës trungut kombit shqiptar, edhe maqedonëve prej pjesës slavëve, edhe transcendentimi gjithë kësaj periudhës historike tek momenti antik, do ishte një resurs I përbashkët që të ndërtohet një identifikim I ri kombëtar në Maqedoni. Që Maqedon, duke të thoshin jena slav, sepse ne kena qasje antike në jena me Aleksandrin, edhe shqiptarët kanë një afinitet diku të antika ke Aleksandri, edhe Aleksandri të bo është heroj I ri I përbashkët edhe për shqiptarët edhe për Maqedon. Po fatë këtë cizë kjo në këgjist. E din këta. Je, po flasë si plan filestar. Si plan filestar ka pas I den që tjetë një farloj plani unifikus, jo ndarës. Po ki vetëm ke niveli domeni filozofik I njëri. Prej konceptualizuesve të Akademia e Shkencave ka pas shumë probleme gjatë gjithë këtyre viteve të arsyetoj shkencërisht
narrativin e qeverisë, sepse gjithë arkivi, gjithë trashëgimia shkencore, kulumtuese brenda asaj, thotë që ne jena referencët slave. Tani gjithë këto duhet të kundërshtonin me një periudhë 3 vjeç, 3 vjeçare, e thonë, jo, ndrojmë referencët, tani i bëjmë referencët antike. Ndërsa gjithë kjo trashëgimia prej 50 vjeç të paktën sa ekziston Akademia e Shkencave të Maqedonisë, gjithë hulumtimet bëhen me këto baza shkencore, me këto, si më thonë, aksioma filestare që ne po hulumtojmë se si është transformu identiteti, gjuha prej bullgarishtes, është bëhë maqedonishtë, autonomia territoriale si kanë ndiku tek identifikimi i ri kësaj popullate si maqedonë, po gjithmonë duke pas parasysh që është popullat slavë. Tani brenda 3 vitëve këta duhet t'i akomodojnë deklaratat e disa politikanëve si puna e Gruevski, presidenti i qytetit që thjesht japin deklarata që thonë ne jena antik, jena prej Aleksandrit të Madh, prej Amintes II. Edhe këta të një akademia shkencave duhet merr t'i akomodoj këta shkencërisht që tani nuk ja ka dalë sepse është e pamundur ta bësh gjë të tillë. Sepse ekziston një zbrasti prej 2000 vjeç që nuk ke si e mbyllish me narrativ thjesht politik, duhet të kish ca burime shkencore që vërtetojnë një farë lloj kontinuiteti prej antikës. Është e vërtet që njerëzit në Ballkan gjithandej janë të përzim, po askush nuk ka drejtë që të thotë unë kam drejtën absolute qasjes tek një periudhë para 2-3000 vjeç, siç grekët nuk kanë absolutisht drejtën ekskluzive tek historia helene, siç edhe shqiptarët nuk kanë drejtën ekskluzive te ilirët ose te dikush tjetër. Gjithë janë kanë një farë lloj tendencë dhe analizë shkencore përmes gjuhës, që mund të thotë që është më e vjetër, greqishtja dhe shqipja ndryshme, maqedonishtja është pjesë e gjuhës slave, mirë po askush nuk ka drejtë këtë një farë lloj ekskluzivitetin qasje, sepse nuk mundesh në mënyrë retroaktive të ndërtosh referencat historike prej para 2-3000 vjeç. Do të thonë është një projekt komplet absurd. Është absurdist. Më shumë interesonte ndoshta të paktën dëgjoj për mendimet tuaja rreth projekti Tirana 2013, sepse u bë hitësh që gjithë qytetet kanë kënë një projekt, Beograd 2027, Tirana 2013, Shkupi 2014, është bërë 2017, akoma s'po përfundon kjo gjë. Ju ju falenderoj edhe një herë për tonë interesin ku për tonë këto 8 jo në vazhdim, të në qënë sinqerisht shumë intensive dhe prokopuse, për në nëjë së lejtër, për në nëjë së të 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 të